Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga studio lajmeve të televizionit Klan. Edicioni qendror i mbrëmjes sot do të nisë në orarin e tij jashtëzakonshëm për shkak se për pak minuta ne do të kemi një lidhje direkte me selin e kryeministrisë ku pritet që kryeministri Berisha të dalë në një konferencë për shtyp. Berisha duket se do të flasë për shumë çështje të rëndësishme, ndërtyra ai do të komentojë vizitën që zhvilloi në Paris, ku në takime të veçanta që pati me presidentin e vendit Nicolas Sarkozy dhe ministrin e jashtëm Bernard Kouchner, mori mbështetje pa rezerva të këtij vendit fuqishëm të Bashkimit Evropian Francës për proceset integruese të Shqipërisë, antarësimin e saj në Bashkimin Evropian. Vetë presidenti Sarkozy në fjalën e tij në bisedë me kryeministrin Berisha tha se Shqipëria e ka vendin e saj në BE. Një mbështetje pa rezerva kryeministrit shqiptar u dha gjithashtu edhe për çështje të tjera si aplikimi për statusin e vendit kandidat. Siç thash, kryeministri në Francë pati një takim të posaçëm edhe me ministrin e jashtëm Bernard Kouchner. Ai gjithashtu mbështeti proceset integruese në të cilat tashmë është përfshirë Shqipëria, foli për një tjetër çështje shumë të rëndësishme për lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe liberalizimin e vizave me vendet e BE-s. Gjatë qëndrimit në Francë, Berisha pati gjithashtu dhe komunikim me median vendase atje. Kujtojmë se u zhvillua një konferencë për shtyp e organizuar për nder të Berishës, sikundër edhe një intervistë televizive në kanalin Tele1, ku kryeministri foli për çështje të tjera të rëndësishme, për marrëdhëniet e Shqipërisë me Kosovën, për zhvillimet e fundit në rajon, si dhe konfirmoi edhe një herë se ditën e martë do t'i paraqesë presidencës çeke zyrtarisht kërkesën për antarësimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian. Me sa duket, të gjitha këto pikat, të gjitha këto momente do të jenë objekti i konferencës për shtyp të kryeministrit Berisha. Në momentin që ai do të dalë përpara medias, ne do të lidhemi direkt me selin e kryeministrisë. Për momentin do të vijojmë me rrjedhën normale të edicionit, ju njohim fillimisht me titujt kryesor. Pas vizitës zyrtare në Paris, kryeministri Berisha ka vijuar turin e tij Shqipëria po ndryshon, ku gjatë inagurimit të 2 shkollave në Kashar ka premtuar dyfishimin e investimeve në arsim. Duke u referuar studimit të Bankës Botërore dhe PNUDI-it e INSTAT-it për varfërinë, zëdhënësja e Këshillit Ministrave Majlinda Bregu deklaroi se politikat e qeverisë shkëputën mbi 200.000 persona nga zinxhiri i varfërisë. Shefat e financës së 7 vendeve më të industrializuara të botës kanë dhënë sinjale pozitive për rikthjelljen e ekonomisë globale, sipas tyre kriza mund të marrë fund në fund të këtij viti. Një prej rrugëve më të rëndësishme të zonave turistike, ajo e Golemit, vijon të mbetet peng i komunës, e cila nuk nis investimin, ndonse ka siguruar fondin për investim. Pas lopës së çmendur dhe gripit pulës, bota duket se do të përballet me një tjetër epidemi vrasëse, bëhet fjalë për gripin e derave, i cili në Meksik ka shkaktuar mbi 70 viktima. Kryeministri Sali Berisha ka marrë pjesë sot në inagurimin e 2 investimeve të rëndësishme në komunën e Kasharit që kapin vlerën 1.7 milion euro. Bëhet fjalë për 2 shkolla të kësaj komune, ku në bisedë atje me nxënës dhe mësues, kryeministri ka deklaruar se qeveria do të dyfishojë investimet në arsim, por dhe në sektor të tjerë jetik. Gjithashtu ai tha se qeveria e ka mbajtur premtimin për dyfishimin e rrogave të arsimtarëve. Komuna e Kasharit ka qenë ndalesa e radhës e kreut të qeverisë pas kthimit nga vizita e tij 2 ditore në Francë, ku është ndalur në inagurimin e investimeve të rëndësishme për komunitetin e kësaj zone, ato të shkollës 9-vjeçare dhe gjimnazit Sadik Stavaleci. Investime këto të qeverisë që kapin shifrën e rreth 1.7 milion eurove. Së pari në shkollën Kashar Qendër, ku ishte rezervuar një pritje jo vetëm nga nxënës e mësues, por dhe qindra banor të kësaj komune. Më pas, kreu i qeverisë vizitoi nga afër ambientet e brendshme të këtij investimi që kap një vlerë prej 1 milion euro, ku nxënësit dhe voglushët e kopshtit i rezervuan një pritje të veçantë. Faleminderit, çfarë dhurate të bukur.
Një bem me lule pranverore dhurat nga lulet më të bukura të pranverës. Palestra e re që i shtuar shkollës 9-vjeçare Kashar Qendër do të ishte një tjetër ndalesë e shefit të qeverisë, i cili preferoi të ndante me nxënësit dhe një kujtim. Kapiteni i djemve, tani të gjithë një foto. Duke vënë theksin tek investimet në arsim, kryeministri Berisha tha se në këto 4 vjet qeveria ka ndërtuar dhe rindërtuar 1012 shkolla dhe sipas kreut të ekzekutivit të tilla investime do dyfishohen mandatin e ardhshëm së bashku me buxhetin për këtë sektor jetik, siç e cilësoi ai arsimin. Duhet të premtojmë se gjatë 4 viteve qëllim të gjitha shkollat tjera që kanë mbetur ose do të ngrihen nga themelet ose do të rindërtohen plotësisht fëmijët shqiptar në shkolla moderne, shkolla europiane. Kreu i qeverisë tha gjithashtu se edhe premtimi i dhënë për rritjen e pagave dhe pensioneve duke nisur nga data 1 maj do të bëhet realitet. Me 1 maj nuk dyfishohen vetëm rrogat e mësuesve, dyfishohen pensionet, infermierët e vendit, mjekët e vendit, do marrin 2 herë më shumë se sa që merrin në 2005. Atëherë njoftojmë nga regjia se në këto momente do të mund të lidhemi me selin e kryeministrisë pasi kryeministri Berisha ka dalë. Po, ka dalë përpara gazetarëve, ndjekim. Në këtë vizitë, presidenti Sarkozy më rezervoi një pritje shumë të ngrohtë dhe shumë miqësore. Diskutova ose diskutuam së bashku në këtë takim thellësisht miqësor mbi projektet e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian, reformat e thella të ndërmarrë nga Shqipëria për të merituar procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, diskutuam gjërësisht mbi bashkëpunimin bilateral para zgjidhash në fushën ekonomike, por edhe në atë kulturore, mbasi dihet se Shqipëria ka një vokacion të qartë frankofonik. Ishte një rast i veçantë për mua për t'i shprehur presidentit Nikola Sarkozy dhe vendit e tij mirënjohjen më të thellë për ftesën dhe mikpritjen e rezervuar, për mbështetjen që i dha Shqipërisë në antarësimin e plot në NATO në samitin e Strasburgut. Presidenti Sarkozy pasi më bëri urimet e tij më të përzemërta për antarësimin e Shqipërisë në NATO dhe pati dha ai vlerësimin se kjo është vërtet një arritje historike për Shqipërinë. Duke patur parasysh trashëgimin jashtë imagjinatës do shpreh. Ju keni kaluar në vështirësi të mëdha, por ja dolet të meritoni antarësimin e NATO. Presidenti do të më garantonte mua dhe mbar qytetarët shqiptar se Franca
dhe se ai personalisht mbështesin plotësisht Shqipërinë në rrugën e integrimit të saj në Bashkimin Evropian. Do të shpreh në mënyrë tekstuale se për ju ky proces është i parikthyer, irreversibël, dhe se mbështeste, ndonse rrethanat janë të njohura, procesi i Lisbonës, kriza, aplikimin e Shqipërisë për statusin e kandidatit. Presidenti më garantoi plotësisht se do të vizitoj Shqipërinë, premtim të cilin ma kishte dhënë dhe më parë në takimet që kisha patur gjatë samiteve të zhvilluara gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit. Ju kërkoj këshilltarëve tim më të afërt të skedulojnë, të përcaktojnë agjendën e tij vizitën në Shqipëri. Zoti President, i thash se kjo do të jetë një vizitë historike, sepse ju do të jeni president i parë në historinë e marrëdhënieve midis dy vendeve që do vizitoni vendin tim. Dhe do t'ju siguroj se do të gjeni aty ndjenjat më miqësore. Mesazhet që unë do u përcjell shqiptarëve se ju konsideroni procesin e integrimit të Shqipërisë një proces të parikthyer, vlerësimin e madh dhe të palkundur që keni për reformat dhe për pjekjet që ka bërë Shqipëria dhe shqiptarët për të arritur, të meritoj këtë besim. Lajmi për vizitën tuaj të ardhshme, të gjitha këto e bëjnë këtë vizitë jashtëzakonisht të frutshme. Dhe me këtë rast dhe një herë, duhet t'i shpreh një herë më të thellë për atë mikpritje, do të thosha të shkëlqyer që më rezervoi mua dhe delegacionit tim. Gjatë qëndrimit në Paris, miku im, që nga vitet 91 e gjerë sot, Bernard Kouchner, ministri i jashtëm i Francës, më priti një takim të veçantë dhe shtroi një drek. Në këtë drek, me shefin e Quai d'Orsayt, administrisë jashtme franceze, patëm diskutim të zgjeruar si për reformat dhe rezultatet e tyre në Shqipëri, projektet e integrimit të Shqipërisë, projektet e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, lëvizjen e lirë të shqiptarëve, inkurajimin e biznesmenëve francezë për të investuar në Shqipëri. Një diskutim të zgjeruar mbi zhvillimet në rajon. Unë të them se në takimin me ministre e punëve të jashtëm, ministre e jashtëm të Francës, Bernard Kouchner, unë kam patur identitet të plot të pikpamjeve. Edhe ministrit jashtëm i kërkova që të inkurajoj biznesin francez të vi dhe të investoj në Shqipëri. Do të theksoj se presidenti Nicolas Sarkozy më siguroi se në vizitën e tij do të ketë një prani të fuqishme
të biznesit francez që do shoqërojnë atë vizitë. Ministri i jashtëm i Francës, si do të deklaronte edhe para mediave, do thrisë së shpejti në Quai d'Orsay, në Ministritë Jashtme, një grup të gjerë biznismenësh, me porosinë e veçantë të vinë dhe të studiojnë mundësitë e investimeve në Shqipëri. Bernard Kouchner mbështet plotësisht, si dhe presidenti i tij, siç u theksova, projektin evropian të Shqipërisë, aplikimin e Shqipërisë për statusin e kandidatit, liberalizimin e vizave në përputhje me skedule dhe plotësimin e kushteve. Me premtoj se do vinë në Shqipëri, të vizitoj Shqipërinë. Unë gjithashtu, gjatë qëndrimit në Francë, pata një takim të zgjeruar me shoqatën e bizneseve të mëdha të Francës, MEDEF, rreth 2 orë, paraqita të gjitha potencialet e mëdha të Shqipërisë për biznesin francez. U tregoi një interes shumë i veçantë dhe shpresoj se kjo bisedë zgjeruar, e cila do të thosha u dekorua nga dëshmit që bën aty biznismen francez të pranishëm në Shqipëri, që bën një avokatur të shkëlqyer të kushteve, mundësive që ofron Shqipëria biznesit dhe klimës së tij. Por duhet të them se për masave shumë të mëdha, në këtë vizitë, patëm edhe ekspozet e mia para mediave më të mëdha franceze. Kanali kryesor i Francës transmetoi live intervistën time para Elizes, sa po dola nga takimi. Direkt. Kanalet tjera televizive, më të fuqishmet në informacion, si 24 orëshi, i tele, e të tjerë, morën intervista të zgjeruara, por t'i transmetuar ato në mënyrë të përsëritur dhe shpërndarë në të gjitha rrjetet televizive franceze dhe më gjerë. Pra, si që shifni, ishte e shkurtër, por aq sa ishte e shkurtër, aq ishte miqësore, aq ishte intensive, aq ishte e frutshme vizita ime në Francë. Edhe njëherë, e shumë mirë njohje, ndaj mikprisëve të mi, ndaj ambasadorëve, zonjës Davie, ambasadore e Francës në Tiranë, zotit Aliçka, ambasadori i Shqipërisë në Paris, për punën e mrekullueshme në përgatitjen e kësaj vizite të shkëlqyer. Këto ishin gjërat kryesore që doja të komunikoj. Natyrisht jam i hapur për pyetje të lidhura me tematiken, mbasi besoj se ka interes.
Yoldiz Mitro, televizioni Klan. Zoti Berisha, sipas një medie të shkruar, thuhet se kryeministri e ka blerë vizitën e tij në Francë në këmbim të disa helikopterëve. Ç'mund na thoni lutem lidhje me këtë artikull votuar sot në njërin prej gazetave? Kjo është trillim i turpshëm i Edi Ramës, i cili nga ora e Bushit kalon tek shpifja dhe trillimet të tilla. Do të jeni bindur ju se presidenti Nicolas Sarkozy më ftoi mua analize se para gjithash dhe mbi gjitha për të shprehur mbështetjen e tij të plotë dhe totale ndaj këtij vendi, respektin dhe dashurinë ndaj këtij kombi, por edhe një njohje miqësore që kemi. Kjo vizitë u bë në këtë moment, sepse e vërteta është jam përpjekur shumë më tepër që presidenti të vinë në Shqipëri. Unë jam përpjek, kam patur një qëllim, por me qenë se agenda e tij nuk e lejon, më ftoi që të shkoja. Kurse ky zotëria që çdo sukses të kundërshtarit të tij do ta përjetoj si ferr, si tmerr, si disfat, pavarësisht se ajo është dhe interesi më i mirë i vendit dhe kombit të tij, ky përdorë në mënyrë barbare mediat, se dhe atë lajmin e orës, e dini historinë, e dini historinë ju, se si u dërgua mesazhi dhe se ç'të të bënte, me qenë se nuk jo bë vizita në bashki, të nxinte, u bës një fuck. Pra, kjo është, mund të them, që është ora e Bushit bis. Zoti kryeministër, trojka europiane, por edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës Withers, të shqetësuar për krizën e çështjes së kartave të identitetit, kanë zhvilluar takime me Judit e fundit, por dhe me kryetarin e Partisë Socialiste zotin Edi Rama. A jeni prirur ju, zoti kryeministër, për ta zgjidhur këtë krizë, le të themi? Kjo krizë ekziston vetëm në mendjen tuaj dhe të Edi Ramës. Se si ja u induktona ju krizat, sa i vetë është mënyrë permanente me krizë. Po se çfarë u bën ju? Asgjë me ju, e ka me pronarët. U jep leje ndërtimi pronarëve. Ka që është gjithë puna. Prandaj dhe unë nxit ju të përdorni terminologjinë e tij. Nuk e dini që ajo është në mënyrë konstante në krizë. Edi Rama është non-stop në krizë. Se një njeri jashtë krize, themu ty, një njeri në fakultete mendore normale nuk mund të bënte kur atë që bëri, që dha 18 leje, 19 leje për vete dhe ftimin e tij nga 28 gjithsejt. A e kuptoni, o zotëri? Ju bëjmë një pyetje. Në cilin regjim në botë mund të ndodhte që kryetari i bashkisë apo kryetari i komitetit ekzekutiv në diktaturë të mund të merrte vetë ose të jepte vllaut të tij 19 nga 28 leje të dhëna. Vetëm njeri që përjeton një krizë të tmerrshme morale, që e ka zerruar moralin dhe normat, mund të lejoj vetes të shpërftyrohet në këtë mënyrë. Imagjinoti veten
në një detyrë shtetërore, ku ligji thot konflikti interesit. Dhe t'ja japi jo njeriu t'afërt tonë, pas dhe një shoqje nuk do të pranoje kur t'i jipje më shumë se 2. Sepse ekziston. Kurse ai në krizë të tmerrshme morali. I dha mori me eftimin e tij pa pyetur fare. Pa pyetur fare se ç'ndodhte. Pa qa kokën një lloj si në plazh publik kur ishte ministër, se sytë e gjithë shqiptarëve ishin drejtuar nga ajo mbledhje. Që më duat mua se ç'bëj unë, u tha shqiptarëve. Pra, nuk ka krizë. Për sa i përket problemit. Sot janë shpërnda, sa thoni ju? 17.400 janë aplikuar. Megjithatë, është e vërtet që unë kam diskutuar me ambasadorët. Është e vërtet që ne jemi të hapur përveç variantit që kemi të shprehune gratis, nuk na konvenon, dhe opozita është e mirëpritur të jap variantet e saj, dhe unë di që ekspertët, pra, një minutë tani, të ndajmë pak krizën. Kriza është e pashërueshme tek Rama. Të dalim të kartat, po diskutojnë ekspertët për të gjetë rrugën më të përshtatshme. Cila metje? Vizion Plus. Së pari do t'ju pyesja, pra çështja e kartëve po konsiderohet si e zgjidhur me qenë se ekspertët diskutojnë, por kush Partia Demokratike në përzgjedhjen e listave për kandidat për deputet, dhe a do jenë në këto lista emra si zoti Biberaj, zoti Mustafaj, kush po i përzgjedh? Një minutë. Duke shpreh respektin për pyetjen që bëre. A mund anashkaloj faktin unë kur kolegja jote në këtë sallë e porositur nga Edvini do të më pyeste mua për licencën dhe pronari i Edilit do të përgjigjeshtonte që s'kam aplikuar kur për licencë, ndërkohë që ministri të nesërmen i nxori të gjithë dokumentat e aplikimit. Po, në gjopë muati, i nxori të gjithë, kishte ofruar 5 milion Edili, me Edvinin, të dy në fakt, se i ke vetë parasysh i kanë aksionet bashkë. Po, e bëra këte se memoria duhet tjetë. Tani, lista, partia ka një statut, partia ka forume, gjithçka do të procedohet sipas statutit të Partisë Demokratike. Sipas statutit. Një statut është kjo është një parti e strukturuar. Ka kryesi, siç e din, ka këshill kombëtar, pra ju siguroj se gjithçka do përcaktohet mbi bazë e këtij statuti. Zoti kryeministër, duke parë mbështetjen e presidentit Sarkozy, a mund na thoni kur është data e aplikimit të Shqipërisë për MBE dhe sa ajo premtoi Sarkozy për investime, a keni marrë premtime për investime konkrete në Shqipëri nga biznesmenët francezë? Faleminderit. Do me thënë, data do të njoftohet nesër, se sigurisht unë nuk do shkoj të aplikoj pa njoftuar ju dhe nëpërmjet jush qytetarë shqiptar. Kjo është normale, kjo është një standard, është një detyrim im, dhe do t'ja u njoftoj nesër, sikur do ketë një akt të rëndësishëm në këtë mes. Ndërsa lidhur me investimet, unë mora siguri të plot
nga presidenti Sarkozy saj do të inkurajoj fuqishëm biznesin francez që të investoj në Shqipëri. Madje do shprej se në vizitën e tij të ardhshme ai do të shoqërohej një delegacion i biznesit të fuqishëm francez. Por ministri i jashtëm Bernard Kouchner u kërkoi këshilltarëve që kishte përreth të planifikonin sa më shpejt një takim të tij personal me biznesin francez në mënyrë që të kërkonte zyrtarisht që të konsideronin në mënyrën më serioze investimet në Shqipëri, të njifte me reformat për të cilat Bernard Kouchner do shprehej, zoti kryeministër. Keni ndërmarrë me shpejtësi të jashtëzakonshme reformat të cilat kanë dhënë, të cilat janë dëshmuar shumë eficiente dhe kanë ndryshuar vendin. Pra, kudo që shkoj, unë një nga qëllimet më madhore kam dhe mbetëm inkurajimin, grishjen sa më të madhe të investitorëve dhe investimeve në Shqipëri. Ju përshëndes. Ka përfunduar komunikimi me mediat i kryeministrit Sali Berisha nga kryeministria, siç edhe ndoqët që në fillim të këtij edicioni, në fokus të kësaj konference përshtyp ishte vizita e suksesshme e kryeministrit shqiptar në Francë, ku ai mori edhe një herë konfirmimin nga presidenti francez Nicolas Sarkozy për mbështetjen e këtij vendi nga më të fuqishmit në BE për proceset integruese të Shqipërisë, kryesisht për integrimin e saj në BE. Vetë Sarkozy, siç tha kryeministri, tha se ky proces është tashmë i pakthyeshëm. Ai gjithashtu mbështeti dhe aplikimin e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat pavarësisht rrethanave dhe krizës ekonomike që ka përfshirë botën. Siç e ndoqët, kryeministri foli gjithashtu edhe për një bashkëpunim në rritje dypalësh mes Francës dhe Shqipërisë, kryesisht në fushën ekonomike, por dhe në atë kulturore. Kryeministri edhe një herë shprehu mirënjohjen e tij për mikpritin që u rezervua në Francë dhe tha se presidenti francez Sarkozy premtoi se shumë shpejt do të vizitojë Shqipërinë. Ai u përgjigj edhe pyetjeve të gazetarëve, njërës prej tyre në lidhje me një shkrim të botuar në median e shkruar ku thuhet se ky takim ishte bler me disa helikopter. Kryeministri shqiptar tha se është një tjetër trillim i kryetarit të Partisë Socialiste, por është përgjigjur sigurisht edhe pyetjeve në lidhje me çështje të tjera. Kjo ka qenë konferenca përshtyp, më të përmbledhur këtë material do ta ndiqni në edicionin tjetër. Ndërkohë që ne do të vijojmë me rrjedhën normale të edicionit, do të shohim të tjera informacione dhe aktivitete. Ka qenë në një konferencë përshtyp edhe zëdhënësja e Këshillit Ministrave dhe Ministra e Integrimit Majlinda Bregu, e cila ka deklaruar se niveli i varfërisë në vend po shënon në rënje me ritme të shpejta. Ajo ju referua për këtë deklarat një studimi të bërë nga Banka Botërore, nga PNUDI dhe nga Instituti i Statistikave. Bregu tha se ky studim konfirmon edhe një herë se politikat e qeverisë në planin ekonomik dhe atë social kanë bërë që të shkëpusin nga zinxhiri i varfërisë mbi 200.000 persona dhe të ndikojnë në rritjen ekonomike të vendit. Politikat ekonomike dhe sociale të ndërmarra nga qeveria kanë bërë të mundur që mbi 200.000 persona të shkëputen nga zinxhiri i varfërisë dhe të bëhen pjesë e rritjes ekonomike të vendit. Kështu deklaroi zëdhënësja e Këshillit të Ministrave zonja Majlinda Bregu, njëkohësisht ministre e Integrimit, duke ju referuar studimit të Bankës Botërore, Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Zhvillim dhe Institutit të Statistikave, mbi uljen e nivelit të varfërisë në Shqipëri. Ky studim përveç shifrave konfirmon se kanë qenë politikat ekonomike dhe sociale të ndërmarra nga qeveria që kanë bën të mundur që mbi 200.000 persona të shkëputen nga zinxhiri i varfërisë dhe të bëhen pjesë e rritjes ekonomike të vendit. Konsumi mesatar për frym është rritur me 7% që nga viti 2005.
Zonat qendrore dhe bregdetare janë zonat të cilat kanë patur një ulje drastike të varfërisë dhe 10% e popullsisë në këto zona është e varfër sot në krahasim me 21.2% të vitit 2005. Fakti se ka patur një rënje të ndjeshme të varfërisë në zonat rurale me 47% dëshmon se varfëria në Shqipëri sot nuk është më një problem kryesisht rural. Niveli i lartë dhe i konsoliduar i rritjes ekonomike gjatë këtyre viteve, me 7%, politikat qeveritare të mbështetjes dhe vëmendjes ndaj këtij problemi të ndjeshëm, dyfishimi i pensioneve, pagave, asistencës sociale, lehtësirat e të bërit biznes, taksat e ulta apo dhe programet e zhvillimit rural, investimet publike, janë shpjegimi i vetëm i uljes së nivelit të varfërisë nga 18.5% në 2005 në 12.4% në 2008 dhe që vërtetojnë se remitancat nuk janë më primare sikurse kanë qenë dikur në zbutjen e varfërisë në vend. Në këtë fenomen janë përqendruar këto ditë disa nga periodikët dhe agjencitë më serioze ndërkombëtare, sikurse dhe ju e keni ndjekur, si Forbes, Wall Street Journal dhe Reuters, të cilët e kanë vënë theksin në zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të vendit. Kjo analizë e tipologjisë së varfërisë i ofron qeverisë të dhënat reale të një situate e cila është pozitivisht në ndryshim dhe konfirmimin se politikat e ndërmarra gjatë këtyre viteve kanë qenë të suksesshme. Por nga ana tjetër na orienton drejt një detyrimi, reduktimin e treguesit të varfërisë relative me 70% dhe eliminimin e plotë të varfërisë ekstreme në vend. Në këtë studim theksohet se rritja ekonomike, dyfishimi i pensioneve, pagave, asistencës sociale, lehtësirat e të bërit biznes, taksat e ulta apo dhe programet e zhvillimit rural, investimet publike janë shpjegimi vetëm i uljes së nivelit të varfërisë nga 18.5% në 2005 në 12.4% në 2008. Disa nga agjencitë më serioze ndërkombëtare si Forbes, Wall Street Journal dhe Reuters shpesh kanë evidentuar zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm në Shqipëri në një kohë kur e gjithë bota dhe rajoni është i prekur nga kriza globale. Ndërsa kryetari socialist Edi Rama ka qenë në Libonik të Korçës, ai ka prezantuar atje pjesë të programit të qeverisës. Në takimin që pati me banorë dhe simpatizantë të partisë që ai drejton, Rama premtoi ngritjen e një agjencie të posaçme për të ardhur në ndihmë fermerëve. Problemet e bujqësisë ishin në fokus të takimit që kryetari socialist Edi Rama zhvilloi me banorë të komunës Libonik në Korçë. Gjatë prezantimit të programit të ri të Partisë Socialiste për qeverisjen e vendit, Rama tha se një nga pikat e platformës socialiste është ngritja e një agjencie që do t'ju vinë në ndihmë të gjithë fermerëve. Do të ngrejmë një agjenci të biznesit agrar, e cila do të ketë si funksione kryesore monitorimin dhe garantimin e cilësisë së farërave, të fidanëve, pesticidëve, të fertilizuesve, informacionin mbi tregun dhe çmimet, shërbimet bujqësore dhe veterinare për fshatin, garancinë e origjinës produkteve. Lideri i opozitës premtoi se në strategjinë e re të socialistëve është parashikuar nxitja e sektorit të bujqësisë dhe mbështetja ndaj grupeve të interesit. Gjëja më e parë që do të bëjmë është që çdo biznes agrar do ta përjashtojmë nga çdo taks dhe nga çdo tatim fitimi në 3 vitet e para. Ashtu siç kemi 18 muaj që lëvizim nëpër Shqipëri, që vim tek ju për t'ju dëgjuar sot në opozit, ashtu do të lëvizim dhe do të vim tek ju për t'ju folur dhe për t'ju dëgjuar e për të vendosur së bashku edhe nesër kur t'jemi në qeveri. Më pas, Rama drekoi në një prej familjeve të fshatit, ku premtoi se mbështetja ndaj fermerëve do të japë një tjetër hovë zhvillimit zonal. Zëdhënësi i grupit parlamentar demokrat Aldo Bumçi ka akuzuar sërish kryetarin e Bashkisë Tiranës Edi Rama se me modelin e tij qeverisës ka krijuar informalitet në kryeqytet, duke lënë pa hipotek banese shumë familje. Kryetari i Bashkisë Tiranës, zoti Edi Rama, me modelin e tij qeverisës ka nxitur dhe krijuar informalitetin në Tiranë. Nuk bëhet fjalë për ndërtime pa leje në periferi Tiranës, por bëhet fjalë për ndërtime objekte me leje ndërtimi. Janë rreth 420 objekte që kanë leje ndërtimi dhe mbi 16.000 pronar familjar që kanë blerë këto apartamente që nuk kanë arritur dot të hipotekojnë. Si ka mundësi që u krijohet kjo gjendje pa pranueshme për interesat e mbi 16.000 pronarëve në qytetin e Tiranës? Bashkia nuk pajiste me leje shfrytëzimi pallatet në të cilat ndërtuesit kishin shkelur lejen e marrë duke shtuar për shembull një kat më shumë.
nuk jepte lejen e shfrytëzimit. Në mungesë së lejes së shfrytëzimit, asnjë apartament nuk mund të hipotekojë. Por ajo që duhet ishte një politikë ndëshkuese për ndërtuesin që nuk ishte zbatuar në mënyrë përpikt lejen e ndërtimit, lejen e dhënë, u kthye në një politikë ndëshkuese për qytetarët e thjeshtë. Kjo sepse e njëjta firmë ndërtimi, megjithëse nuk kisha bërë asnjë korrigjim në pallatin e parë që kishte marrë, mori lejen e dytë, të tretë dhe kështu me radhë. Ndërsa drejtoresha juridike në Bashkinë e Tiranës, Migena Vishko, ka deklaruar sot se Komisioni Hetimor Parlamentar për hetimin e lejeve të ndërtimit të dhëna nga KRT-ja e Tiranës që nga viti 2007 është i jashtëligjshëm. Komisioni Hetimor, i ngritur ditën e njëjtë, është në kundërshtim të hapur me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe me parimet e sankcionuara në të. Ndër këto parime themelore mund të përmendim parimin e ndarjes dhe të balancimit të pushteteve, të përcaktuar në nenin 7, si dhe parimin e autonomisë vendore të përcaktuar në nenin 13 të Kushtetutës. Pasi kam analizuar të gjitha dispozitat ligjore dhe kushtetuese në fuqinë e Republikën e Shqipërisë, konkludoj se Komisioni Hetimor është i jashtëligjshëm dhe nuk mund të prodhojë pasoja ligjore. I kam propozuar sot kryetarit të Bashkisë së Tiranës t'i drejtohet gjykatës kushtetuese si organi që garanton zbatimin e Kushtetutës në Republikën e Shqipërisë. Ndërsa në Tiranë, mbi 100 politikanë të rinj nga vendet të ndryshme të rajonit janë mbledhur në një konferencë në fokus të cilës ishte përfshirja e politikanëve të rinj si një forcë integruese. Ndërsa Ministri i Jashtëm Basha, i cili ka qenë pjesëmarrës në këtë konferencë, tha se nuk do të mund t'i thoshte dot të rinjve të Ballkanit se ata nuk do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, duke u referuar në këtë mënyrë lëvizjes së lirë të qytetarëve. 100 të rinj nga 10 vendet e Europës juglindore morën pjesë në konferencën rajonale studentore të organizuar nga rjeti i studentëve shqiptar në botë Asan. Krimi urave të bashkëpunimit mes të rinjve në vendet e rajonit dhe shkëmbimi i eksperiencave mes tyre ishte tema kryesore e konferencës. Të ftuar në këtë konferencë ishin edhe Ministri i Jashtëm Lulzim Basha, deputeti Aldo Bumçi dhe kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Gerti Bogdani, të cilët theksuan domosdoshmërinë e të rinjve në politikë. Asgjë nuk është më e rëndësishme se urat lidhëse të perspektivës së të ardhmes. Sot ne kemi një rajon të ri, një rajon që kërkon të bashkëpunojë, pavarësisht problemeve të mëdha me të cilat është përballur vite më parë. Kemi një gjenerat të re me ide të reja në të gjithë Ballkanin, një rini që synon integrimin në Bashkimin Evropian. Ne duhet të bashkohemi dhe të ndërtojmë marrëdhënie të reja në rajon. Askush nuk mund t'i thotë rinisë së Ballkanit se ata nuk do të jenë qytetarë të Bashkimit Evropian. Fjala kyçe në çdo shoqëri është ndryshimi, dhe ky ndryshim në një shoqëri demokratike vjen nga shoqëria, nga çdo faktor social. Në rast se ju doni të jeni pjesë e ndryshimit, politika është aspekti i dur ku mund ta bëni këtë. Një shoqëri nuk mund të drejtojë pa politikë, ndaj pjesëmarrja është e rëndësishme. Politikanët e rinj janë shumë të rëndësishëm. Politika, Partia Demokratike është e interesuar të ketë njerëz të rinj në politikë, ide të reja, një fushat kjo që nisi në vitin 2005. Në politikën tonë, një përparësi e madhe ka hyrja e njerëzve të rinj, rinisë në politikë. Ka gjithmonë nevojë për ide të reja. Përfshirja e rinisë në politikë duhet të ndodhë në të gjithë rajonin. Drejtoresha ekzekutive e rjetit të studentëve Asan u shpreh se ky është brezi që ka potencialin dhe vullnetin e nevojshëm në realizimin e ndryshimeve të mëdha, për të diskutuar mbi perspektivën e një të ardhmeje të përbashkët europiane. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe operatori i sistemit të shpërndarjes sot kanë nënshkruar një marrëveshje mes tyre që siguron furnizimin me energji elektrike 24 orë në formë të pandërprerë në ditën që do të mbahen zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Gjithashtu kjo marrëveshje parashikon edhe vënien në punë të gjeneratorëve të lëvizshëm në të gjitha qendrat e votimit në rast të defekteve të paparashikuara në rrjet. Ditën e zgjedhjeve elektorale nuk do të ketë mungesa të energjisë elektrike. Kjo ka qenë marrëveshje e garantuar mes kreut të KQZ-s Arben Ristani dhe drejtuesit më të lartë të OSSH-s, Sahid Dollapi. Këtë herë ky mision është akoma më i rëndësishëm duke pasur parasysh faktin që do të përdoret teknologjia e kamerave për numërimin e votave dhe përdorimi i këtij sistemi është i lidhur ngushtë me furnizimin e pandërprerë me energji elektrike.
Kemi angazhimin paraprak të OSSH-s, i cili po formalizohet sot me lidhjen e kësaj marrëveshje. Kreu i OSSH-s garantoi se ditën e zgjedhjeve në të gjithë vendin do të ketë furnizim pa ndërprerje me energji elektrike. Në rast të një defekti, do të vijë në punë dhe gjenerator të lëvizshëm në të gjithë qendrat e votimit. Vëmendja jonë kryesore do të jetë edhe në qendrat e numërimit, në 60 qendrat e numërimit të votave për zgjedhjet e 28 qershorit. Për të garantuar një proces të drejtë dhe të standardeve të larta, KQZ dhe OSSH nënshkruajnë të parën marrëveshje të këtij lloji, duke i paraprirë çdo ndërhyrje në këtë proces të rëndësishëm, siç është dita e zgjedhjeve elektorale. Edhe Partia Republikane vazhdon fushatën e saj. Kryetari Fatmir Mediu ka qenë në Patos, është takuar me banor atje dhe u ka kërkuar atyre sërish votën për mazhorancën, duke vënë theksin tek mbajtja e premtimeve dhe çuarja përpara e proceseve integruese. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka zbritur në qytetin e Patosit bashkë me anëtarët e kryesisë së partisë në vazhdën e takimeve me simpatizantë. Mediu ka kërkuar banorëve të këtij qyteti që të vazhdojnë të besojnë në qeverisjen aktuale, pasi ndryshimet e bëra janë vlerësuar edhe nga organizmat ndërkombëtar. Nëse Banka Botërore dje deklaroi se varfëria në Shqipëri është ulur, kjo nuk është për t'i bërë fresk qeverisë shqiptare. Nëse FMN-ja deklaroi se i vetmi vend në Ballkan i cili do të ketë rritje ekonomike është vetëm Shqipëria, kjo tregon që politikat e ndjekura nga qeveria është një politikë e drejtë, është një politikë për shqiptarë. E pra, është një politikë e cila vjen në të njëjtën rrugë, në të njëjtën kap. Gjatë takimit u prezantua edhe kandidati për deputet i Partisë Republikane për Patosin Ylli Gjoni. Kemi kaluar tek lajmet ekonomike. Shefat e 7 vendeve më të industrializuara të botës, shefat e financës, sot kanë dhënë sinjale pozitive për një rimëkëmje të ekonomisë globale gjatë këtij viti. Në një takim që u zhvillua në Washington, ata kanë firmosur një kontratë, një deklaratë në bazë të së cilës do të koordinojnë të gjitha masat që do të merren në mënyrë që një krizë e tillë të mos përsëritet më. Rimëkëmbja e ekonomisë globale mund të fillojë në fund të këtij viti. Kështu janë shprehur shefat e financës të G7 në takimin e mbajtur në Washington. Sipas grupit të ekonomive më të zhvilluara, duket se krizës tashmë i ka ardhur fundi. Në bazë të dhënave të fundit, ritmet e rënies së ekonomisë botërore janë ngadalësuar dhe kjo e fundit po merr tashmë sinjale pozitive, thuhet në deklaratën e përbashkët të 7 ministrave. Vendet anëtare, Britania e Madhe, Kanadaja, Franca, Gjermania, Italia, Japonia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës u zotuan të veprojnë së bashku e në mënyrë të koordinuar për marrjen e masave në mënyrë që një krizë e tillë të mos përsëritet më. Shefat e financës thanë se do të vazhdojnë të marrin burime nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe entet e tjera financiare. Çështja që zuri një vend të rëndësishëm në samit ishte papunësia, ku vendet ranë dakord për hartimin e një strategjie të veçantë për hapjen e vendeve të reja të punës. Kjo deklaratë vjen vetëm pak ditë pas deklaratës së Fondit Monetar, i cili tha se kriza globale do të ishte më e rëndë nga sa parashikohej më parë. Kemi folur në kronikat tona televizive pafundësisht për rrugët e prishura bregdetare. Këtë herë në fokus do të kemi sërish rrugën që çon në plazhin e Golemit, një nga më të frekuentuarit gjatë muajve të verës. Bëhet fjalë për një segment 1.7 kilometër të gjatë, gjendja e cilit është tejet e mjerueshme, thuajse ky segment është i papërshkueshëm. Fondi është miratuar që prej një viti, po duket se zvarritja nga ana e pushtetit lokal ka bërë që nisja e punimeve të mos bëhet, mos nis. Luri dhe gropa të shoqërojnë rreth 2 kilometra të kësaj rruge, që është bërë një gangren jo vetëm për banorët e zonës, por edhe për pushues. Rehabilitimi i rrugës që lidh komunën e Golemit me plazhin e zonës mbetet pengi i burokracisë. Ndërtimi i kësaj rruge është zbaritur ndër vite. Shefi urbanistikës thotë se punimet të duhet të kishin nisur prej kohësh, me qëllim që sezoni turistik ta gjente rrugën të përfunduar. Ne do të fillojmë me njëherë nga puna, sepse është një rrugë shumë kryesore dhe lidh zonën elitare turistike të Golemit. Një vit pas këtij premtimi, investimi i vetëm në rrugën që të çon drejt plazhit të Golemit është mbushja e gropave me inerte. Punimet për ndërtimin e saj zvarriten prej më shumë se një viti dhe arsyet kanë qenë nga më të ndryshmet. Është menduar në planin e ri rregullues që kjo rrugë të devijohet më sipër, rreth 200 metra më sipër. Këtë rrugë
kam projekte me sasira të mëdha lekësh dhe fondi buxheti komunës është normal që është i vogël, në rreth 50 milion lekë të reja. Në një kohë që vetëm kjo projekt i kësaj rrugës këtu bën 50 milion lekë të reja, bën 24 milion lekë të reja. Shtyrja e fillimit punimeve është bërë për arsye të disa shtyllave elektrike që ndodhen aty, janë të tensionit lartë dhe që kërkojnë impenjim të disa palve për spostimin e tyre. Përveç se komike, situata bëhet edhe më absurde. Drejtuesit lokal mbeten sërish optimist për fillimin e punimeve në rrugën 1.7 kilometra të gjatë. Firma fituese Agbes ka marrë kontaktet me ne, është parë në vend nga palët, Rruga, dhe mendohet që do të fillojë ditën e hënë. Zotimi i tyre është që ta mbyllin brenda muajit maj, ndërsa afatet e ndërtimit janë pak më të gjata. Nëse përpara një viti rruga ishte kthyer në një ping-pong mes komunës dhe Ministrisë së Transporteve, tashmë që fondet janë lëvruar, përgjegjësia mbetet vetëm e drejtuesve lokal, kur duhet më pak se një muaj nga hapja e sezonit turistik, një prej zonave elitare të turizmit shqiptar, rrezikon të ngjajë një xhungle as pak mikpritëse për vizitorët. Kemi kaluar tek informacionet nga bota. Pas lopës së çmendur dhe gripit pulës duket se një tjetër epidemi që ka origjinën nga kafshët kërcënon botën. Bëhet fjalë për gripin e derave, i cili në Meksik deri tani ka shkaktuar 70 viktima dhe ka infektuar me qindra të tjerë. Por virusi duket se është përhapur edhe në jug të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke vënë alarm autoritetet amerikane. Vendet e Bashkimit Evropian nuk janë prekur nga gripi i derave. Sipas zëdhënëses së Komisionit Evropian, Nina Papadulaki, nuk është shënuar asnjë rast i shfaqjes së sëmundjes. Nga ana tjetër, Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se kjo situatë kërcënon të përhapet në të gjithë botën. Sipas saj, virusi i njohur si H1N1 është mjaft i fuqishëm e i rrezikshëm. Në Meksik të paktën 70 persona kanë humbur jetën dhe mbi 900 të tjerë rezultojnë të infektuar. Po ashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 8 persona rezultojnë të infektuar me virusin në vdekje prurës. Alarmi për gripin e derave u dha më parë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila në mënyrë urgjente kërkoi mbajtjen e një samiti të ri, pasi ekziston mundësia e kthimit në një epidemi të pakontrollueshme. Qeveria meksikane vendosi menjëherë mbylljen e të gjitha shkollave dhe enteve publike në kryeqytet, në një kohë që ka mobilizuar dhe ushtrinë për të mbajtur nën kontroll situatën. Mjekët nga Qendra Amerikane për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve thanë se tashmë është tepër vonë të vihet nën kontroll epidemia. Sipas tyre, rastet në Amerikë dhe në Meksik flasin për të njëjtin virus. Emisioni i njerëz të humbur mbrëm në Klan ka dhuruar sërish shumë emocione, ka përfshirë në suazën e vet me mira teleshikues nga Shqipëria dhe jashtë saj. Ne do të ndjekim si zakonisht një përmbledhje me momentet më kulminante të mbrëmjes që pam, të ditës premte. E quajtur ndryshe premtja e të humburve, ka përfshirë në suazën e saj mijëra teleshikues kudo në botë. Historia e ndritshim Kokoshit, 39 vjeçarit i cili doli nga shtëpia ditën e 13 prillit për të shkelur pa i thënë askujt tokën Helena. Fal verifikimeve të kryera tashmë merr zgjidhjen e pritur. Sepse ditën e sotme, rreth orës 2 të drekës, më në fund është verifikuar fakti se ndritshim Kokoshi jeton dhe është shëndoshë mirë në verja të Greqisë. Rreth orës 2:30 mbas mes dreke, pra më në fund një person i cili ka ndihmuar vullnetarisht ka arritur të lidhi ndritshim Kokoshin me familjen e tij. Pra, ndritshimi largohet nga familja e të humburve, është gjetur dhe është shëndoshë mirë në verja të Greqisë. Nuk do të mungonte as ditari një 12 vjeçari, i cili mbush faqe të boshe me shprehjet e një jete plot dhimbje, nga mungesa e babait të tij, Evis Ahmetliut. Si quheshte? Andi. Ky është ditari jot? Po. Çfarë ke shkruar si jeta ime? Po, e kam shkruar si jeta ime. Çfarë ke shkruar të brenda? Kam shkruar historinë tim. Historinë e jetës tënde. Si fillon jeta? Bekim Skila, ditën e djeshme shënoi 14 vite pa parë familjen e tij. Informacione me verifikime rekord do jepnin dritën jeshile edhe për këtë shqiptar 35 vjeçar. Presidentja e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, zonja Aliri Berisha, ka parë nga afër kushtet në të cilat jetojnë fëmijët e shtëpisë së foshnjës Lulet e vogla në Korç. Ajo është takuar gjithashtu me pensionistë dhe ka shpërndar ndihma për fëmijët me aftësi të kufizuar.
Një buzëqeshje, pak ngrohtësi dhe ndihmë për fëmijët e të moshuarit në nevojë, ka qenë misioni që Fondacioni i Fëmijët Shqiptar ka përcjellë në qytetin e Korçës. Drejtuesja e saj, zonja Liri Berisha, është ndalur në shtëpinë e foshnjës Lulet e Vogla, ku ka parë nga afër kushtet në të cilat jetojnë 18 fëmijët e braktisur të kësaj qendre. Ajo ka shpërndar dhurata dhe ka premtuar mbështetje për trajtimin e tyre. Sot ne jemi këtu, jo vetëm për të dhënë pak dashuri, pak mirënjohje, pak ngrohtësi, pak përgdhëlie nëne për këta voglush. Zonja e kryeministrit ka drekuar më pas me të moshuar dhe pensionistë të qytetit të Korçës, sa i bashkëpunimit me Spitalin Amerikan të Tiranës. Fondacioni që ajo drejton ka siguruar vizita falas për ta, si dhe 2 operacione falas në muaj për të moshuarit me probleme në perden e syrit. Vepra juaj, jeta juaj, mosha juaj na lartësojnë dhe na bëjnë të mendojnë se ju jeni shembulli për brezin që vjen. Fondacioni Fëmijët Shqiptar ka rezervuar ndihma në ushqime, veshje dhe mjete shkollore, edhe për fëmijët me aftësi të kufizuar. Aktivitetet e organizuara nga ky fondacion kanë vijuar edhe në qendra të tjera sociale. Dhe jemi rikthyer politikës me aktivitete të tjera të ditës. Nën kryetari i Partisë Demokratike Astrid Patozi ka qenë në Prez në bisedë me banorët atij. Ai ka folur për investimet e qeverisë bërë në këtë zonë, por ka kritikuar gjithashtu modelin qeverisës të kryesocialistit Rama. Nën kryetari i Partisë Demokratike Astrid Patozi e ka nisur me inaugurimin e ujësillësit të ri, vizitën e tij në komunën Prez të qarkut të Tiranës. Duke u ndalur tek arritjet e qeverisë në këto 4 vjet, Patozi tha se ndërtimi i veprave të tilla publike është dëshmi e mbajtjes së premtimeve të kësaj maxorance. Me investimet e bëra në rrugë, shkolla dhe kopshte, ne i nxorëm fshatin nga aresa që e kishin zhytur socialistët, tha Patozi. Ai komentoi në këtë vizitë dhe ngritjen e komisionit hetimor për lejet e ndërtimit, të dhëna nga KRT-ja e Tiranës pas vitit 2007, duke i quajtur atë si një detyrim që Partia Demokratike ua ka qytetarëve të Tiranës. Ne kemi ngritur një komision hetimor këtë ditë, që do të hetoj mënyrën se si po abuzon me pushtetin, se si po i ndan lejet e ndërtimit Edi Rama. Ne kemi detyrim që t'u themi çdo qytetar i Tiranës, t'u themi se si shpërdorohet qeverisja e tyre, si abuzohet me pushtetin e tyre, se si taksat që paguajnë qytetarët e Tiranës shkojnë në xhepat e një rrethi mafios rrotull Edi Ramës. Ndryshimi që predikojnë socialistët, tha Patozi, është kthim mbrapa në vitet e trafiqeve dhe kontrabandës. Ai u shpreh bindur në fitoren e zgjedhjeve të 28 qershorit dhe ftoi qytetarët të bëjnë pjesë e saj. Ndërsa në disa takime të zhvilluara në Tepelene me Malia, Ministri i Ekonomisë Gencruli u ndal në çështje prioritare të qeverisë së djathtë, si arsimi, infrastruktura, mbështetja për fshatin apo rritja e pagave dhe pensioneve. Në turin e tij paraelektoral, Ministri i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës Gencruli zhvilloi disa takime me banorët të zonës së Tepelenës dhe me Maliajt. Gjatë fjalës së tij, Ministri Ruli tha se kjo mazhorancë është ajo e reformave dhe premtimeve të mbajtura të cilat kanë vazhduar dhe vazhdojnë ende në të gjithë sektorët. Ai u ndal gjithësisht në zhvillimin e arsimit, investimet në infrastrukturë, mbështetjen e fshatit dhe rritjen e pagave e pensioneve. Është gjendje të paguar fonde pagash e pensionesh 3 herë më të larta se sa ato që ishin vitin 2005. Shqipëria sot ka në përfundim e sipër të gjitha akset kryesore rrugore të vendit. Të kryera me standardet më të larta dhe cilësitë më të larta. Ato vetë që shteti jep për ndihmuar fshatin, të cilat ende janë pak dhe do dyfishohen dhe trefishohen të ardhmen. Tashmë dihet që shkojnë ke fshatarët. Në rrugë shkojnë në skemat e korruptuara, gjysmat e cilave i gjestonin vetë ministrat e Partisë Socialiste. U liberalizua shkolla e lartë dhe u dyfishua numri i studentëve që çojnë në shkollat e larta. Duke u shprehur i bindur në fitoren e së djathtës, Ruli u bëri edhe një herë apel qytetarëve të votojnë në zgjedhjet e 28 qershorit për t'i dhënë mundësi mazhorancës të përfundojë reformat e ndërmarra. Ndërsa kryetari LSI-s Ilir Meta ka vizituar sot një farmaci në kryeqytet, ai deklaroi se gama e medikamenteve të rimbursuara është fare vogël, ndërsa premtoi se LSI-ja do të mundsojë shërbim shëndetësor falas për të moshuarit. Gama e medikamenteve të rimbursuara është shumë e vogël, ndërsa nuk ka garanci për cilësinë dhe sigurinë e tyre. Kështu shpreh kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta gjatë një takimi me banorë në zonën e Tiranës së Re. Meta u premtoi atyre se pas fitores së zgjedhjeve, LSI do të mundsojë më shumë medikamente dhe shërbim shëndetësor falas për të moshuarit. Ne jemi të angazhuar
që shërbimi shëndetësor për moshën e tretë të jetë krejtësisht pa pagesë, dhe së dyti që të bëhet rimbursim i plot i të gjitha medikamenteve që janë të nevojshme për shëndetin e çdo individi të moshës së tretë. Dhe ikosisht duke garantuar edhe kontrollin dhe cilësinë e këtyre medikamenteve. Po ashtu Meta u shpreh se aktualisht pensionistët nuk mund të marrin ilaçe pasi kostoja e tyre është e lartë. Në vijim ndjekim aktivitetet të tjera politike të ditës, fare shkurt. Kryetari e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Valentina Leskaj deklaroi nga Elbasani se mbështetja ndaj biznesit do të jetë prioriteti i qeverisjes socialiste pas zgjedhjeve të 28 qershorit. Sipas saj, kjo është mënyra e vetme për t'i dhënë njohov të ri ekonomisë së vendit. Biznesi meriton të vlerësohet, biznesi meriton të mbështetet, janë të parashikuar në program element të tjerë të mbështetjes së biznesit, që kanë të bëjnë qoftë me sistemin e taksave, qoftë me çështje të tjera, sidomos për të investuar në fushën e arsimimit dhe formimit profesional. Në kuadër të turit Shqipëria po ndryshon, deputeti demokrat Edmond Spaho është takuar me banor të komunës Vitkuq. Ai premtoi se qeveria do të vazhdojë politikën e rritjes së pagave dhe pensioneve, ndërkohë që nuk kurseu kritikat ndaj kryetarit socialist Edi Rama. Për te demagogjisë, Partia Socialiste premton vjojat qeverisë me një filozofi të re, por me të njëjtët personat vjetër të cilët në 8 vite e treguan me fakte, me vepra që mashtrimi, korrupsioni dhe shpërdorimi i fondeve publike ishte në themel veprimtarisë tyre. Kryetari i Partisë Socialiste të vërtet 91, Petro Koçi, zhvilloi një takim me banor të komunës së Dajt në Tiranë, ku shpreh se ndryshimi duhet të vijë përmes njerëzve të thjeshtë dhe intelektualëve të ndershëm. Partia Socialiste vërtet 91 nuk është vetëm partia e elitës politike. Është partia e njerëzve të thjeshtë si ju, e njerëzve që ndryshe nga politika shkatruese, e dy njerëzve të pa kontrolluar në skenën politike shqiptare, ndërtojnë përdit Shqipërinë. Banorët e fshatit Prosek në Mirdit kanë marrë premtimin anëtare së kryesisë socialiste Lindita Nikolla, se qeverisja e re e socialistëve do të fokusohet në nxitjen e punësimit, duke synuar të reduktojë gjithmonë më shumë familjet që do të kenë nevojë për përkrahje sociale. Dëshira jonë është që të ndryshojmë Shqipërinë dhe për ndryshuar Shqipërinë ne do të punojmë padyshim jo me fjalë të mëdha, jo me retorika elektorale, jo duke bërtitur dhe duke premtuar atë që nuk bëjmë, por duke premtuar gjithçka që ne kemi diskutuar së bashku dhe duke vendosur prioritetet në listat e nevojave që ne kemi identifikuar së bashku për t'i zbatuar. Mirë, kemi ardhur në fund të këtij edicioni, si çdo mbrëmje përpara se të ndahemi ju kujtoj se për më shumë informacion mund vizitoni dhe adresën tonë në internet tvklan.al, ku do të gjeni gjithashtu dhe programet tona online gjatë 24 orëve. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, vazhdo të shihemi sërish në orën 23. Mirupafshim.